9 pikat e rëndit të ditës e mbledhën radhës Këshillit Bashkiak të Shkodrës i kaloi me shumicë votash, ndërkohë me po të njëjtin unanimitet të zgjedhjet rrëzuan në shqyrtimin e vendimit nr. 79 të 4 dhjetorit 2018 i kthyer nga prefekti Çesk Milla për taksat dhe tarifat vendore. Sipas kreut të grupit këshilltarëve demokrat Bujar Hoti, kjo pikë duhet hequr nga rëndi i ditës për kalim të afateve ligjore dhe shkeljet ligjit për qeverisjen vendore. Ndërkohë më pas këshilltarët diskutuan për problematikat e ndryshme në Shkodër ku këshilltari Tula vuri theksin tek menaxhimi i situatës nga Dbora. Pas molimit qytetit nga Bora, u hasën vështirësi shumë të mëdha. Deshta me dit, sepse u pasu pak qena, unë kam njëk me shumë vëmendje, dhe vëhën situatin, dhe kam vure që u pasu qena dhe Shkodra nuk përbohet, u pasru një formë mase, të nuk mund të thush që është pasru, sepse dhe sot trotuarat janë pa pasrume, dhe periferia dhe, dhe pjesa ma ma dhe rrugve se dhe sot janë pa pasrume. Rezultatet dihen sepse dhe të shë janë 100 vetë me frakturat të anla dhe po që tjerë shë janë me matleta, e pora dhe dyta, unë kisha thanë, ba me dështë, se dikush edhe mund kundështojnë, dhe në gjithmoni i kritizere dhe po aqit një gjanë nuk të rrinë. Po nuk është pasru hala u bori bashkisë, nuk i ku me kalu përvesh në kam edhe një gërim rrugët. Ma nëna vazhdojnë me rrugët e tjera. Malet me nuk është një ditë din bora sët dhe pasruet sët. Bora duhet mu pasru dhe duhet mu kriposë. Kam në gjithë doktorin në intervistë dhe në qësit të kishtë ndohë kjo. Në një shtet tjetër, ata të kishin kërku dhe shpërblimin. A që arzu, kishin kërku dhe shpërblimin bashkisë. Të është një banor i rajonit nr. 2, i cili me date në 10.9.2018 ka paraqit një shqetësim pranë zyres bashkisë. Putem, ma respekt pak. Në praktike 24.596. Me datën 15.10.2018, nga kryetari i rajonit nr. 2, ka marrë një përgjigje, por kjo përgjigje ka kenë e mangët dhe problemi i qytetarit nuk është zgjill akoma. Para se të vija sot në mbledhjen e këshillit, ashtu edhe përpara një muaji, ky qytetar ka dalë te dera bashkisë të mprit në mënyrë të tillë që unë të përcjell shqetësimin e tij. Ju lutem deri kur dhe ku mund të marrë një përgjigje të saktë ky qytetar për zgjidhjen e këtij problemi. Kjo është rruga e Livadeve që është përveç se nuk kalohet të shëra bora. Kisha thënë që me jelë sy rifije të rrugë sepse është problematike. Të pas për asysha dhe për bypassin, me qenë sekretarja vete ka njek si proces, do shëmë të thënë se që bëhet qëfar ku është procesi qoftë për rrugën, qoftë edhe për ato shpërnësime dhe aty në banorve. Një nga pikat që mori diskutimi ishte dhe ajo për përfaqësimin e qeverisjes vendore në bordet e institucionet arsimit si dhe programi transparencës i bashkisë.